Vazhdon anashkalimi i gjuhës shqipe nga institucionet shtetërore. Kësaj radhe, Agjencia për Komunikime Elektronike, leksikonin me 75 fjalë të terminologjisë nga sektori i telekomunikimeve e ka përkthyer vetëm në gjuhën maqedonase, duke i injoruar kështu gjuhën shqipe. Drejtori i kësaj agjencie, Robert Ordanovski, tha se nuk është bërë lëshim, nga se ka në plan që leksikonin ta përkthejnë edhe në gjuhën shqipe, por në fazën e dytë. Mirëpo numri 1 i kësaj agjencie nuk precizoi se kur do të fillojë faza e dytë. Në arsyetimin e tij për lënien anash të gjuhës shqipe, Ordanovski tha se kallqendra funksionon në tre gjuhë, duke përfshirë edhe atë shqipe. Megjithatë, deri në fillimin e përkthimit të leksikonit në shqip, qytetarët shqiptar nuk do të mund të kuptojnë domethënien e termeve profesionale nga sektori i telekomunikimeve, që është shumë i rëndësishëm për të kuptuar llogaritë të cilat u vijnë nga operatorët e ndryshëm nga ky sektor. Ky është vetëm fillimi i fushatës, shpresoj dhe besoj se në fazën e ardhshme, leksioni do tjetë i shkruar masionisht dhe shqip, ndërsa kallqendra është në tre gjuhë, masionisht, shqip dhe anglisht. Jemi duke lëvizur drejt synimit tonë që të japim shërbime cilësore, ndërsa gjuha mos jetë pengesë. Pavarësisht diskriminimit, drejtuesit e kësaj agjencie thanë se qëllimi i këtij leksikoni është edukimi i qytetarëve me terminologjinë e cila përdoret në komunikimet elektronike. Mendoj se në këtë mënyrë do të afrohemi me qytetarët e masionisë për të na kuptuar se çfarë duam të themi në të shumtën e rasteve kur përdorim terminologji profesionale. Drejtori i Agjencisë për Komunikime Elektronike Robert Ordanovski tha se do të shpërndahen mbi 5000 leksikone, duke shtuar se rezultatet e linjës telefonike në të cilat qytetarët mund të paraqesin ankesat e tyre për operatorët e ndryshëm të telekomunikimeve janë shumë të mira.